Përshëndetje shikuesve të dashur, shikuesve më besnik të Mama Strip. Përshëndetje për gjithë ju, jemi takuar sërish edhe këtë javë nga zebra e Cyrihut. Jemi pikërisht këtu në Bahnhofstrasse, nga një rrugë që thotë një ndër rrugët më të shtrejta në botë. Pra, edhe këtë javë do t'ju sërvojmë shumë gjëra të bukura nga ky vend. Besoj se javën e kaluar u kënaqët, pa personalitete të ndryshme, persona të ndryshme. Këtu anën e djathtë kemi edhe kolegët tonë. Hi! Hello! Shohim edhe do kolegë tjerë të cilët po bëjnë emision si ne, po ne kemi emisionin më të mirë. Edhe unë kameramant i kom më të mirë, se unë i kom dy kameramant më të mirë të Kosovës, të treve shqiptarëve që i du fort Fidanin dhe Bajramin. Unë do të falënderoj shumë sponsorin tonë general, Thibulla Kosovë, të cilët në mundësin çdo udhëtim dhe çdo emisionin tonë. Në anën time në majtë, e kom lënë takim me një djalë shumë bukurosh, me një djalë shumë simpatik, një këngëtar shumë i talentuar nga tu afër me e kom Kushtrin Dobrën. Si e zemër? Mirë shumë. Ju, si ka lutë në Zvicër? Apo ju pëlqen? Na pëlqen, ne sot e startum emisionin tonë dytë, edhe emisionin për e hapim direkt me ty, ishala ke kam barë, ishala ke fatë, nëse s'ki fatë, këtë mikrofonin ka kryo, kome të dha. Besoj që kena fatë, në përgjësinë në shqiptarët kena shumë fatë, si të mos vjetë e mundit. Po me motin sot nuk kena shumë fatë, se është pak problem. Motin e kemi lera man, her me dil, her me her. Pak para ne e ndalum që mos kemi probleme teknike për shkak erës madhe, për me njëherë na u dha një erë e madhe, ama jo erë ishte paralajmëron se emisioni po starton me një njerë shumë fuqishëm këshu. Shumë të fuqishëm, me një zemër shumë madhe, me një djalë shumë simpatik. Kushtrim, si ke kalu? Bigi, veç diçka do ashtë të mështu para se më përgjisë, këto jena në Zvicër, këto nuk i bjet motit kërë. Herë kena erë, herë kena shi, herë borë, shtu që ndodhën këto sene. Mirë, faim derit shumë që keni orë në Zvicër, faim derit shumë për ftesën, për intervistë, faim derit shumë për komplimentet. Së përdi që a më thoma shumë, faim derit. Njëri, e këtët me kompliment, nuk të të vesh faim derit, të të Bigi edhe ti e shumë e mirë, Bigi e shumë e ombëll, e shumë simpatike. Për ata ashtu kështu aja ti e. Ja bënë unë vetë, s'ka nevoj. Kushtrim, në duj, sa vite jenë zvitë? Unë jëmë tash që 8 vite në Zvicër. 8 vite jenë? Si ka qenë ardhja jote parë dheri këto? Si me ndonë, qysh ku marë këto? Qysh ke ardhë, pëse ke ardhë? A ke ardhë vetë, a ke ardhë me familjen? Po, na jena me familje këto, kështu që për një jetë matë mirë si qdo i ri, edhe tash kena jetë këto. Të thëmë prindet, kanë qenë maherët këto, apo? Kanë qenë maherët. Kanë qenë maherët, keni qenë një periud pak Kosovë, ma tregu pak këtë historinë, se mi të resen këto historit e gurbeqarve. Po që, si qdo i ri, edhe si qdo familje shqiptare, që shqion ka, do me thonë, para lufte, shumica kanë emigru këto edhe tana kanë jetë. Po tash une ku marrë një kohë ma vonë, edhe tash ka njerë po menoj apet më këthin Kosovë, po ka njerë po menoj apet me najtë këtës. Puna e muzikës është pak shumë vështirë me të regu drejtë, se këtu është shumë zorë. Po menoj shumë zorë për mu më do të shumë shpesh me utu për videoklipe, për kontreja, për shumë gjana tjera. Shqip, ti thu është me dërkët qëtirë, po Zvicra është mund dhe një nga bazat më të mundoja ku të bohën këngtarët. Edhe ku ju nuk keni këtu munges të muzikës shqipe, keni diskoteka, kafe, vende ku mund të bohën i gjithë shqiptarët arktoni edhe të ndëgjoni muzikë shqipe. Kështu që, po, e si të e keni problem të është për realizimin e gangve, klipeve, televizioneve që jemi atje. Më tëj me muzikë, sa ko mirësh? E ke profesion apo pasion? Faktikisht ja kumë një si pasion, po tash kove të fundit është bëhë dhe profesion. Unë e zakonisht unë e jëmë për gjithë ata që e dinë se ku shë Kushtrim Dobra, e shojnë se ku kam koncerte, zakonisht unë e jëmë në për krejt Evropë, po tash kam edhe oferta edhe për Amerikë, Kanada, Australi, kështu që është të hecë shumë mirë. Qëfar repertuar ju ofronë publiku? Unë e zakonisht kute që shkoj live, populore, pop-folk, kështu që ato që e dojnë anë mësë shumë ti. Po, është pare. Dojnë anë mësë shumë. Ke publiku kongën më të fundit? Konga ma e fundit, do më thonë me videoklip që ka dalë është konga e të dua. Ishte kjo që ma këndonë mu Arianin në stope mishërdon vesht, apo? A ishte kjo Arian?
Qaja kongër, qaja. Tërkose këta. Jo vetëm Arioni, po e të ndojnë edhe shumë tjerë. Une e di që e kom një transistor me vete që mu më lotë. Ato gjithë mund të këndojnë, po Ariani është një ndër fansat e tu që e këndojnë këtë kongër më shumë edhe mu. Ma blokon trunin me këtë kongë. Faleminderit. Edhe kush e di sa më gjen këngë e bukur, Ariani kur e këndon mua më shkon nerva. Ja, Ariani këndon shumë mirë. Ariani, okay, po ta jap një javë ditë Arianit të këndon vesh ty. E shet ti ti se sa mirë këndon Ariani. Jo, në vesh edhe bylbyli me knut po të bajat. Si baj, çfarë bën? E ku mo Ariani, o zot ti pa. Si do të jep arti Ariani ne kemi llokum, inshallah nuk nxitet në dyqan brenda aty. Kushtrim, tregom çka bësh këtu pas muzikës. Unë momental me tregu drejt nuk po kam shumë kohë për punë që faktikisht unë edhe këmë punu, këta shumë shumë të që jemi angazhumë është muzika, shtu që për momentin vetë muzikë. Vetë muzikë? Po. Si është jeta këtu në Zvicër? Ashtu si e paramendon çdo njëri në Kosovë, Maqedoni, të ne, shkova në gurbet edhe i mshon fukarallë këtë shkelë? Më thonë drejtën jo, më kërë shashtu se me të vërtet të ki shumë shtres, edhe të ki shumë sene që atë dush mi pagu, se më ndoshta në Kosovë ka një her i ikum, po më nëj i ikum si popull, kështu që këtu nuk i shantë që ka jam puna e tatimit e këtu që ka jam, këtu nuk i shantë që mi ikë, se mund është edhe më burgë me hi, edhe ma shumë se sa mi vrani njëri. Ma keqë është e. Ma keqë. Shumit se njështë dhe me të vërtet është që unë kom patë më shumë mundësin, kom shëtit e kom qenë prezent këtu, e kom patë se këtu për të mbjetu unë mas pak të ty në shpi. 3-4 roga që ti të mundosh, diçka të ndash anësh, është e vërtet se pagat janë të larta, po si thaj janë edhe hargjime, shpenzime. Hargjime, shpenzimet janë shumë të mloja. Shpenzimet janë definitiv me një rogë në Zvicër për një familje. Ma mirë apet jeton në Kosovë sësa në Zvicër, po nëse i ki 2-3 roga mund është me bo diqka. Qëka të mundon ma shumë ti për Kosovës? Kosovës, në Kosovë është për një ma shumë mirë, sidomos kur jena vera, se përshimë është knaci shumë e modhe, krejt më lidhen bashkë, vera, nëzet, diqysh është shumë, po në Kosovë është zakonisht gjithmonë mirë, kur shkon për për... Po, fatkecisht... Po djetë se qështë jenë të e gjanat atje, po mi edhe mu shumë keqë për rinin edhe për poplin tonë, shala dënë zoti e sa ma shpejt edhe na, se për, me të vërtet na e kena një vend që unë e kom shumë shokë zvicëran që kanë shku në Zvicër, e po menoj që kanë shku në Kosovë edhe për një me e në knojtë shumë, edhe gjithmonë në lavdojnë, a mo po bina shkak, shka e do politikanve, do njerëzve që jenë papër gjithë shumë edhe po na morën ka njerë këtyren edhe neve. Zemër, unë po heci këtu një disë Bahnhof Strasse krah për krahi me kushtrimin. Po, a ka në njëna që mund të bëtë gjeloze? Tash nuk e di, fanë se kom shumë, kështu që... Ja, në atë aspekt, du thëma, hana i pluma jo. Ja, plumë nuk kanë, ja, ta man puna. Se kjo puna muzikës e shumë... Shumë interesant, kështu që krejtë sanët duhet mi kuptu, kjo është punë profesionale, nuk besoj që do hasht në do një plumë. Ti e kuptove që a duhet thonë, mos i më shoper o kola, a është i martuar, a është i pejuar, apo është në një lidhje? Që i Hugo Boss, që sa mirë dhe. Ma është zotin, ha? Apo ma vle pra një këmish mu, Hugo Boss, shkojmë punë. Se ku marrë rogën, alo. Se ke marrë rogën. Ki pat me koncert më fundi? Koncerte, sot kena koncert. Sot në Bramja, sante faktikisht. Ku e ke koncert? Sante jena në Turgau. Është një koncert familjar. Kështu që javën tjetër jam në Finland. Po ashtu me të 15 jam në Finland, me të 16 jam në Gjermani. Koncerte kena... Shumë mirë. Jeta private. Qëra, petë, edhe një dugoj erë. E një dugoj, ha? Mos je unë të helvet. Ja, se nuk ha, e orat, a i këshirëm orat e Zvicër. Jeta private, nuk kom interesant, përgjigjë unë. Që valim, pas ka dhe ratë, për valim. Mos bo reklama, po trego jetën private. Ja, a diçka është puna, reklam nuk është për Valentin Stak, kështu që duhet me menu, me ble edhe mëne diçka. Ashtu? Po... Që sa do pak e kuptove. Okej, nejse, dhe me thonë,
paska dika. Qika kështu që unë, kush që nga e fatë lumja, dhe të falem ndrojshë, dhe të ndërgosh një dhurat, e shush janë zjera pegojës. Unë nuk e thash vetë. Unë janë zjera pegojës, kështu që ja kom prish punt me tjera atë krejt. Burri është për një gru, se jo për 7 gra. A thash se kime thonë për 7 gra e këtë mikrofoni tish, ka kryja. Po ka do që s'mujnë mi majtë edhe njo, fatë këtë sirës. Ele mo 7. E mo 7. Mu më rranë kom toko, kushtërim. Apo ma shetë nëj kafe, a ka nëj kafe këtu, a jo. Ka në që shkojnë atë qëta shetje për para, pismet e gjojnë, a njo. Edhe ullëm dhe pim një kafe. Kafe, torte, zvitrë, qokolada. Qëto janë pak ma lirë se këtu ora, këtu tjera, nuk i gjerë. Nuk jemi në për ora, një kafe në që ras, mjafton se i kemi hape misionin, marim pak energji edhe të vazhdojmë me shëtitje tona. Kushtërim, unë fajmëderi shumë që ishe pjesë e misionit, më shëqëroven këtë rrugën e bukur, këtë rrugën luksozen, këtë rrugën më shtrejt këtu në Zvicër. A këti shka për shtu? Këtë një plan, projekt për të lajmru? Javën tjetër që vjen, du më thonë, del një kongë e re, që e kena bo përpunim, faktikisht është një kongë e vjetër që e kena përpunu, kështu që më shumë s'pushtoj për krejt foncat që i kam, faleminderit shumë që ju kam, faleminderit shumë për kraje, faleminderit edhe juve Bigi, faleminderit televizionit njësini që gjithmonë na përkrani, kështu që u pafshëm gjithmonë për të mira. Faleminderit edhe unë në emër të ekipit dhe në emërin të personal për shkak se ishe njëri ndër këngëtarët e parë të cilët na tha e Biku, hajde kur të kesh qef edhe nevoj dhe jëmë këtu për çdo mbështetjen tuaj. Faleminderit zemrime, ne të rishikues të dashur po shkojmë pim një kafe dhe të takojmë një shokun apo shoqen time tjetër se këtë të takojmë edhe ku do të shëtitim, cëm pjesë të cyri ju dhe të jemi. Juve qka ju metet, vetëm në ndjekni edhe të kuptoni, normalisht, të unë këmet mirat. Shikus tani kemi ardhur në një vend të shumë të veçantë. Gjatë gjithë qëndrimit tonë në Zvicër, gjatë gjithë vizitave, kemi fole për fol për shqiptarët e suksesshëm këtu në Zvicër. Po kur na vjen mendje Zvicra dhe shqiptarët të cilët krenohemi ne, janë ato futbollistë të cilët na kanë bërë zemrën mal. Janë Xherdan Shaqiri, Xhaka, që janë krenari e gjithë shqiptarëve. Të jemi këtu në Zvicër edhe mos bëjmë berem s'paktën nëse ato nuk janë këtu, janë në Angli, ne do të vizitojmë familjarët aty ne, përshkak se nëse nuk i vizitojmë këto, kënda vizitojmë këtu në Zvicër të lishikus të mi të dashur. Ndërsa tash, ne këtu kemi arë, është vllau i Xherdanit, Arjan Shaqiri, si e, si kalon, a e mirë, a duhet këshumët për shëndet, a shishme me? Se s'po buj e me mikrofonin e me gata. Qësh Zvicër e në mos frishku. Po, s'ka lidhe. Këtu i kemi Arjan Shaqiri, thash të leshikus të ndërum, vlau i Xherdanit, i cili mbështet këtë akademi të futbolit, për më shumë detaja i dhe të nëspjekon vetë. Arjan, përshëndetje, faleminderit shumë, që në aprite, në pone konakt, edhe njëherë është kënaci edhe ndërë të të kemë në intervjisë edhe në emision, përshka këse Xherdani, Xhaka, këto djemë t'janë krenaria jonë, janë, si them, mas shumë ti që nga kam bëtë ndihem krenar, zdi nga ka bëtë diri sot dhe dikush tjetër, kështu që edhe ju jeni pjesë e asaj familjes... Nisja! Faleminderit që i ardhë që nga ki kontaktu. Unë jam krenar, besoj që edhe Kosova është krenar, është Shqipnia, është këtë Balkoni është krenar. Këta djemë që kena, këta djemë që jënë të ardhë, që jënë të ushtru, jënë të punu, jënë të kreu për dyshkatë mirë. Unë e besoj që kena shumë talenta edhe
kanë më ordhë, halo më shumë të një. Po do të me thonë se kanë marrë shumë gjerdan shëqira, kanë marrë shumë gjaka. Po. Arjan, po hecim drejt edhe po flasim për këtë akademin. Si e ka emrin kjo akademia? Mbështetet pej familjes Shaqiri, pej familjes tuaj. Kjo është akademia jonë, Priosokër. Unë e kom qirë këtë shkollë se shoh shumë talente, shoh shumë pozitive ndaj sportit. Unë e kom qirë këtë shkollë pse për shka e kom qirë se unë jëmë kënë vetë futbolist, vetë këmë deshtë më bo profesionist, ama muë dera më mbëllë në U21, U18, unë e këmë lytë me Rakiticin, Sommer, Kejtë këta që lujnë me gjërdojnë. Se të mbëllë dera? Po, deshtë zanatën me kry, o deshtë o lendova pak ngu, tana shumë faktore jo në futbol që duhet me maj, duhet më kënë i fort, duhet më kënë stabil. Unë e la shtupin janisa punës që do sene. Dëshirën tonë dhe realizoj vlavi jatë? Po, aje vlavi realizoj, jëmë shumë krenor. Jo veç vlavin tem, po edhe shumë tjerë qiptarë, si Gjoka, si Abrashi, si Ajeti, si edhe këta në Kosovë që janë tashti, që janë të lujtë. Edhe Macedoni ka lojtar, besoj që jena talenta të forta, jena sportista të forta, e kena i natin e fort. Jena shqiptari. Jena shqiptari. Jena shqiptari, kena ku mos jena të fort. Po, si do që është e vërtet, shqiptarë tonë kanë hecë në përbot gjithka, si në fushën e muzikës, si në fushën e sportit, e në gjitha lëmi. Kështu që jena utuna në digju zonin në gjithë botaneve. Po, e si po vazhdojmë, fali pak për akademin, prej qa moshe dirin qa moshe? Këto janë moshet prej 6 vjetë dheri 15 vjetë, janë dy grupa, grupa paru konë pak më në Sabane, ora 9 dheri në gjithë 11. Mas në gjusë një dhejtëve janë grupa e vogël, tërin 12, kjo janë grupa e vogël. Janë 4-5 trenera, si cili trenera ko ka një post dë vete. Janë grupa të vogla, që është shumë intensiv, na e kina studiu këto, edhe une nuk jam ekip, po është vish trenin. Po, këtu une i ushtroj, këtu foli me ta, pas taj i qojtëna në klube tjera edhe aty tana... I menagjan? Po. Me menagju jo, jom shumë të vogël, me menagjim janis me janes me... A më rritën, këta rritën! Janisin janes me... E në cilin pare këta! Ja, ja. E si thimë ti vogël duke, aj ado. Garante dhe ju, edhe ti edhe Gjerdani, kur keni qenë vogël, jeni duk, e ka kuptu prindë tuj se për juve dhe delikë. Besoj që ju prindë jem, besoj që s'na ka qu për atë arsujë, prindë jem n'a ka qu se sport një është sidomos për shumë sene pozitiv, është për trup, është për disciplin, është për shoqni, ka shumë sene pozitive sporti, lidhë shumë faktore, unë është pozitiv, edhe mos më bënë futboler, profesionist, ki shumë hopa tjera që mund është me arritë, sidomos mas sportit, unë për shumë së bënë profesionist, u bënë asë si trener, ajë tjetër është menager. Sa fëmijë jeni? 4. 4. Unë e majmalli, ajë dyti, ta na vjeqërdoni i treti, ta na e kena dhe një motër, Medina, është 19 vjetë. Ishala jasë lumë futbalë. Ja, se kena alonë. Se kena, edhe jo futbalë edhe ma ekipën e futbalit e kry. Po, visha dhe nana ma, naj. Atër po vje dhune, po përna golmanat. Duj këto trenerat, jenë shqiptar, nxënësit jenë shqiptar, apo jenë përzim? Po, nxënësit jenë përzim, ka tullifar gjenerate, sprish punë, qëfar... komunitet, po. Sprish punë, unë e Kejti pranoj, Kejti vinë, momentalisht që sëni pranoj se ka nërë shumë, momentalisht e kom bo një stop se kom shumë të mi, ka shumë interese, ama normal si cilë të mi, ka tjera talente, do kanë talente, do s'kanë, aty të na duhet me vlerësu, qështë duhet me ushtru me ta, sa shkallaj për mua, sa shkallaj për trenerat, ama print kanë qef me investu, kanë qef
me ndimu thmive, se besoj që ata i kanë pas pak kushte tjera, për që ata shohë shumë pozitive që kjo gjenerata re që në tonë. Unë mendoj se ju për shumë familje keni qenë shembul se fmi tonë mund të hecin para. Se ndoshtë të dikush ka thënë, me djalem, ku mund bohët? U më mërë mendje se garantë edhe baba jëtë edhe nana jëtë, a kanë mendu dhe njëre, a kanë pritë se ju mund mbrini ka sukses? Unë nuk besoj që prendë kanë mendu që arritmi ka të shumë, besoj që prendë në kanë qurë që mos me nejtë në për Banova, mos me nejtë në për rukë të qia, mos me halitë, mos në alodhë qëpi që me flejtë me në rendë qëtë arsye ka posë baba jam. Me ju eduku më mirë. Po, për më eduku më mirë. Besoj që baba jam u konë vetë sportist, vetë e ka dishtë sportin, na jenë arritë. A lunë babi futbala mërët? Ma jo, ja i ka po. A ka lutë edhe? Po, ka pas lutë, përpara po ka lutë edhe në Kosovë. Në thonë të rashikimi, po, jo se keni pa. Na kejtë në Kosovë i në lutë. Na enez me 7 vjetë, 6 vjetë i në ardhë. Me 7 vjetë i në ardhë, a do shtë atë me 7 vjetë? Ju keni lindë Kosovë, keni ardhë tu? Po, edhe... Kena hinjë direkt në shkollë. Direkt në shkollë kena hinjë. Për mu më konë qëmë shtisë, së në konë me i madhej. Për gjumë e për sana, ma jenë integru shumë shpejtë. Thuj, a ju bje madhej për Kosovë? Mu e po atë atjere, se di. Edhe Gjurtoni ka qef shumë në shkuvi që problem është që s'po ka ko, ka shumë termine, është shumë janë nga nashumë, unë e ma shumë jam Kosovë. Në Gjurtoni, qysh kërë me pa Gjurtoni? Qysh? Kur ko me pa Gjurtoni, Big Mama? Hajde në Angli. Opa, grisi, a je burra e man fjallën e pa? Unë e po, vishë të avjen. Unë? Unë, qif, a e shef i Danin, Arianin, me që këto dy, si ti nga rëgojmë kufera direk e Gjerdani, edhe po nuk shkova aty me bërtit e me mbak, kejtë Anglia me Manizanin, Gjerda! Në Angli janë 3-4 shqiptarë, besoj edhe ma shumë shqiptarë janë, që luna për 2-3 liga, është Granit Xhaka, është Hadërgjonaj, janë shumë shqiptarë që luna në Angli, edhe ku mas shtetë të tjera, ne e në kumas. Une ta jap besën, ta jap fjallën, t'japim fjallën parashikusve, se ne shumë shpejt jemi në Anglija. Kri. Gjerdan, pa tjetër e kime këshyrë këtë emision, nëse se këshyrë, kome ta shumë linkin në YouTube. Fjallën e kom marrë në pritë, shumë shpejt këna me ardhë në Angli. U kry. Gjerdan i mshelë telefonat, dhe në vinë kjo e trenta, hikë se pendali. Ja, ja. Normal që përmë shaka. Atere, a ka shqiptar këtu këtë po, trenerat, a janë shqiptar? Po. Sëllë është shkujt një afrohen pak? Shkujt lujer nuk në futbal? Shkujt... A branoni mu në akademi? Po, marrë, shë e ki bërë trupin të pep. E ma para së nga isha mërë Arja. E i bëjshë emisionet. Për nejse, për Goldman atër isha ideale, se nëzëjshë këtë venin aty, edhe s'kish share pa me hytopi. Cëllë është? Cëllë është? Këja këj? Përshëndetje! Si ke lako u shpe? Si jeni, si kaloni, a jeni mirë? Jeni mirë, vje fam të jetë. Ka mund si të në prezentoni? Po, më quen Besim Publica. Jeni trener? Trener në Prios Operba. Sa ko jeni këtu në Zvicër? Tu jam që 10 vite në Zvicër. 10 vite. Si lindi ideja, bashkëpunoni, punoni? Isë ardhën në njëfë që 5-6 vite, edhe ka qenë ideja ti të bëjnë një akademi të futbolit. Ishin edhe vetë sa ka të interesumë, shumë fëmi, shumë shqiptarë këtë në diaspor. Dhe ka qenë ideja arit, ne si shokë ose si kolegi kemi përkrapë këtë ideja, vetë vërtet është duke funksionu mirë. Ari ka një provojt madhe si trener, ka qenë si lejtari mirë, dhe kështu që po bashkëpunojmë, po punojmë bashkë. A ka nëjë fëmi që vamush synin kanë me ardhë apet, ato dy? Po, ka. Ka besër që ka shumë. A ka shumë, mos i cekim këtu për i shabosat lezirë. Dhe tërtejt ka shumë talenta, ka shumë lejtartë mirë. Besoj që ka me pas shumë pej tyve që ka me ka në tarnën. Shri që kena pas ardhës të Gjerdanit, Arianit, e Gjakës, e Ajetit, e si... Unë e në futbol i këmë jo më kërkas, jam me futbol. Me futbolin kërkas jam, po...
si rang këto dy kom nisë futbol me këshyrë. E këshyrësha vetëm për Xhakën edhe për Gjerdani, Shaqirin. Edhe këshyrësha edhe kom nisë me marrë haber kishe kom peja asaj. A ka mundësi me hy edhe unë mu mësu me këtë? Po, ka mundësi, pëse jo? A, po mësoni? Arjan, krape! Eshtë, ashtë! Me të këshyrin, Gjerdani e Gjoke, qa futbolerri! Jo, janë zëkë ju ka. Janë zëkë ju ka së njofi. Dikë më malu me kitë e kitë ka pinsë, e një një shfaqa. Bravo! Që që ke evnin? Lorenzo. Si, Lorenzo? Ipi italiano. Ipi italiano! Kush vol shqip? Hajdene, a vol shqip? Që që ke evnin? Din. Din, ga je din? Pi ko e tje? Une jam pi Macedonia. Pi Macedonia, po ti ko ke vendali i emre, pre ku Macedonis? A gjen Gostivar. Gostivar, që shë bon të i meri? Meri. Që shka, që shka? Jelot? Po. A ta unë kësha dhe janë? Sa vjeti ki? Nënt. Nënt? Që ka të në bosh kur të rejtësh? Futboler. Futboler, si kush? Ronaldo. A mi Ronaldo, le me Ronaldo, futja Ronaldo, si Gjerdani, si Xhaka, si kush? Gjerdani. Si Gjerdani? Që është ashtu si Gjerdani? Nuk këmë po si Gjerdani. Hajtë të koftë. Sa, a shkon shkollë? Po. Sa klasi? E treta. E treta. Edhe kur të rritesh të bësh futboler, a? Se di. A ta mërë me një që kemë u bëjë mirë, ajo? Se di, ne? Se di. Gjoqë, ka të puqinja, ma. Kusha tjetër? E ku dhe të Salbanje. Ishtë të ndojësin në Shvajnëzën? He? Ishtë të ndojësin në Shvajnëzën? E ku shtë ka Albanje. Ishtë të ndojësin në Shvajnëzën të Shvajnëzën? Pas po sajstë tës? Ishtë të ndojësin në Ishtë libet ishtë? Danke. Danke, e të ti? Si ke emrin? Leonis. Leonis nga e, Leonis? Kosova. I Kosova? Si të venë Kosovës? Prizren Huqa. I Prizrenit. Sa vjet i ke? Vet. Sa vjet i ke? Sa vjet? Vjet. A, vjet? Vjet, dhënë se në thu. A shkon shko? Po. Qa ke mu bo ti kur të rritësh? Po pëllër. Ti si kush ke mu bo? Si Shaqiri. Si Shaqiri, bravo! Tjetër kush ka këtu? Kush do me fort tjetër shqip? Ha? E kësat lezeshe. Qështë ke emnin? Leonit. Oh, Leonit, da unë këtja faqë. Oh, sa vjeti ki Leonit? 5. 5 vjeti ki? Qa do në bosh kur të rritesh? Messi. Messi? O, ta të emnë. Si Messi. Hajde një tjetë. Ti qështë ke emnin? Albi. Albi. Pe ka e Albi ti? Kosovës? Po. Si dhe në Kosovës? Rizaj Prishtinë? Prishtinë. Prishtinë Ali. Ti kënë e dënë, si futbolere dënë, si kush ki mu po? Si Shaqiri. Si Shaqiri, bravo, jepi një, jepi, bravo. Hajde mos ikë ti, hajde ti. Që që ki jemni? Alessio. Alessio? Sa vjeti ki Alessio?
A së shqiptare? Ja, italianisht. O, të hangë shakojën unë të... Parle këtë rëbër e italiano? Parle këtë rëbër e italiano? A të tjetëri? Ti? Erion. Erion, ha? Në dulë shqiptarë. Nga Erion? Për cëtë vend? Për Shqipnijës. Për Shqipnijës? Cëtë vend Shqipnijës je? Shtijës vend. Se dim, Tirana? Po? Kur shkon pushime, ku shkon? Në cëj vend? Ka njerë rinë shpi, ka njerë shkoj. Ka njerë rinë shpi, ka njerë shkon. A ke mu bo futbaler ti? Po. Si kusht ti ke mu bo? Si Shaqir. Si Shaqir, jef, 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 jef. Oma ta buqë një. Gerti? Na. Sa vjeti ki Gerti? Pibon nënt. Pibon nënt. Pre ka jeti? Pejas. Pejas. A di që atojnë për pejon? Pre ka je pe peje, largom zot pejteje. A ke më bo futbolisti? Po. Si kush? Se Ronaldinho. Si Ronaldinho. A Ronaldinho, ti ma shumë si Beckhami po mdokësh mu, ha? Ha? Po pak, ha? Frer, ha? Kush ti ka rrit vlog ty? Veti ku. Veti ke rrit, ha? A s'po don me ty prenona baba vlog ty? Jo, ha? A s'pilen ti? S'pilo. A ke nëzon nëjë themë në kazëm drejt? Jo, po! Keshe po, po, ha? Jo. Jo. Hajde, shtash atër, unë po du me lujt me ju. Ha! Për shëndetje! Unë jam Lurik. Luriki? Për i ka e Lurik? E, pike Macedonia. O, edhe ti ko ke i e mi pisitve në Macedonit? E, Gostivari. E, në te pi Gostivari, qish bon të me i rije? Mirë. Qish ka, qish s'ka? E... Ase. Sa vjeti kje? Nënt. Te, qish dhe bohesh kur dhe rejtesh? Futboler. Futboler, ketë futbolera dhe boheni. Pa, te një goparja. Pite vogël, ja kini ndaj erra një. Si kush dhe bohesh? Shaqiri, në të. Si Shaqiri, po që është du si Shaqiri? Plase një si Shaqiri dhe boheni krejt. Shtash, a dhe Luna, futbol? Unë dhe bohem golman, kush më jep mu gol, e ka një dhurat. Hajde, atër unë shkova me rënë bohën ju, hajde. A ka dalë, mos ma qitë njësinit. Gostivari mo hës, a u kitë më dhe në kolbë. Faliminderit, faliminderit, asë një se pru. Hajde, harë. Jo, vesh gollem të hongër une. Gëgjë drejt ato e pasë une së njëm të levrit. Kejt hinën, kejt hinën. Spëllit. Hajde, pa. Shumë shikus, unë me ardhë në Zvicër, ju e dini që me Zvicërë mu më lidhin shumë gjera, po një pikë shumë më rëndësi, e cila më lidhë është... Hajde bone klab, bone klab, qashtu qynë që vëndraj, e vëndraj. Hej, qika, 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 qika. Shikus, unë një tash
të vijon në Ciri e mos me taku këtë nanushin tem, këtë evladin tem gasën, a është e mundme? Nuk është e mundshme. Nuk është, shif, Arjan, të kom kamermanin më të mirë, edhe pse parës, unë, edhe isha bona nanush, tu arë të një tash kamerman dhe mi më të mirë, Fidanin edhe Bajramin. A Fidanin kam bimnin Bajrami. E nuk e voj Fidanin dhe Arjanin, thëm Fidanin dhe Bajramin, po Arjanin. Një bilet tak i boj në tamon që shdohet me. Po, me emën e mbi emën i boj në follow në Instagram. Hajde, po shëtitim në nush, gjyshtë kom, a e mirë? Mirë, në nush, ti, a më në erdhe? Më në erdhe në nush, ma në fund ma erdhe në në Zvicër. Po, e ke njësë që një vjetë, po vise, po vi nesër. E shtash, po kom artë ma shpesh. Mosë më këthirë ti, Helbet? Në altë menona, qysh nuk kom thirë. Jo, së ki thirë hiq. Hiq së ki thirë, është ashtë atë kom thirë, asë kom thirë. Ti, po s'ka nevoj me thirë, ti dhe që e ki dhejrë në qilë të në gjithë. Unë e di që të kom vla për jetë, këshu që jo rasishtë të zgjodhëm këtë vend. Në këtë vend kemi shumë kujtime, kemi kalu shumë qastet bukura, kemi shëtit, kom edhe foto, edhe sa here që përmendit Zvicra, më kujtohet mu kjo vend, më kujtohesh ti me këtë vend, edhe pra ndaj thashtë të bëjmë të kjo parku i Cyrihit të apasi, si që është kjo fend? Cyrisej, po. Këtu është edhe liqeni? Po, këtu është liqeni, pa thera konë verë, kërje konë. Jo, ti është të konë nënësh, atë kujtohet kishte shumë, ishte kohë e mirë, kishte gjethe edhe të maltretoj shahun e ty, kam i këto gjethet në mu duk fotot një. Gazoj, në nështë njerët të të përuroj për kongën e fundit me Bleron. Një bashkëpunim, flasim pak për kongën e fundit, se ajo është ma taze dhe ma ereja. Po, Blerove që ka pas projektin me Fisin për fundum, edhe unë të nxera në store një pytje për njerë që ngojnë muzikën temë, thash me kongë keni qefë më po më bashkëpunim. Kongën e arshme edhe krejt me Blerën, se i fatu nxerë do foto prej studios bashkë. Më ndeshë njerë që jena të punu bashkë. Edhe në tani i boj screenshot foto të dhja që i Blerës është lodhe dhëtë me bodi shka, se njerës për pritin një shka për njerë vitet. Edhe i për të regonë, tha, kemë projektin gati. Edhe tha, është nga vit një reper, edhe kemë ndu për ti, tha. Edhe tani qështu shkova në Kosovë, e ngu va demën, në pëlqej, hina. Edhe dalë një kongë shumë e mirë. Shkojmë krej, ha? Apo anej, ma mirë rrëtë, liqeni, si është rruga se kom haru. Ka doni, po shkem drejt. Thaje që i ke pyt fansat me këtë doni bashkëpunim. Unë mendoj se nuk e ke tregu realitetin. Po, unë isha kom problem. Se në gjdoj intervjit që shkoj, krejnë vese me bikin kur ki me ardhë. Me bikin kur ki me bo. Po zemre, me fati jetë jë mungë, ti bone me Bleron, edhe me këtë dush. Si me bikin që e ke pat bashkëpunimin, së mund të kesh me asnjë. Dashta me dalën këtu, unë e kom pas fatë shumë. Fillim kur kom bashkëpunu me ty. Sa shumë problem dhe emna 3, me bashkëpunu me emna si ti, si Blero. Unë e kom pason dhe për shemë kërë jëmë konë majri, kërë jëmë dëgju ju në për koncert, e me më thonë dikur që kime kohë bashkëpunu me Bigin, e me Blero. Atëherë konë e pa imaginushme, po që... Mërë në nëshë, vetë ka të qani une, e qa qarë që dhja ndodhin, e sa këngëtari që sot jenë stara, në kanë shkrujt mesaje, në kanë lut, në mërni në emision, edhe sot vabën telefon, edhe thynë, nuk ja për momentin intervista, atë kanë lut që 20 sekundat ja kushtojsh ati. Kështu që asë njerë nuk do të harëm se prej ka vim edhe si vim. Unë gjithmonë e kom pa derën hapun për artista 3 edhe prave kom normalisht. Gjithmonë ju kom thonë për krahen time atë sa kom mund me ato njerës cilët ja kam vlejt, po nuk do të harëm asë njerë se prej ku kemi artë, si kemi artë dhe që kemi artë. Televizionet kanë gjenë ato të para që në kam pështet edhe pse interneti sot sundon botën, atë shumë mirë edhim, nuk do t'i harëm edhe televizionet e nuk do t'ju këthejmë shpinën. Po, normal t'i edhe në në gjithmonë kur nuk e kom shef, kush më ka një mund fillim. Edhe nuk e më shefi, sa du bon 4 vite për shemblë. Edhe nuk e më shefi kur se keni një mund, falim lirët. Shumë, unë ma t'i nuk t'a arroj kur. E di. Në gjitha e repërmeni. Nëse sot kom lidhje gjithë ka është patriot. Muj me muhu, po janë edhe videt, janë edhe emisionit, janë gjithë qka. Unë i kisha fjallën për tjetër gjaj, kisha për tjetër gjaj se artisat sot harrojnë kush kanë qenë, si kanë qenë. Për me një herbon, arin, diçka edhe me ndojnë se kanë mbrin qilë. Po nuk e din se ajo fama zëzgjatë vetën 3 ditë. Edhe mund vish apet aty ku ke qenë. Kështu që dojtë lash pozitivitet, dashni me gjithë këndë edhe me gjithë këndë.
Normalisht unë i kuptoj obligimet, ato angazhimet, të më taj, për nejse se dule me një tem tjetar, së është e tema jonë. Baby, baby, lej këto skenat, baby, baby, lej këto skenat, po disponohem me njëherë me këtë kangën se mora kritik për Arianit, të më tha, shikusi nuk e din se ti e 24 orë pa gjumë, se je lodhën, ti duhet të rezatojsh energji pozitive, dhe mos më shkoj kluk laf, aty dhe me kjo me lodhën, ajo me lodhën ajo, si jom. Unë jëmë robot, unë jëmë robot i kurdisëm, me njërë disponohem, me njërë rezatojnë e që... Për atje special. Po, apo, për që me po që atë punë e kemë, dil, dër, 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 bon. Arianna, është regullë që shka? Apo rezatojnë e energi pozitive? Po. A është mirë? Po. Hajde, atër pigrahim. Lej këto skenat. Një gangë, mund të dhemë, sukses të madhë, basë bonen klap. Po, normal, bonen klap, gjithë kam e kom tash një apor. Dashnia po nuk harrohet. Nuk harrohet, unë asnjëherë nuk harrohem. Edhe po, lej skenat ka hecë mirë, është një këngë që e kom sjellë me DJ Skomoni. Edhe ka pas më shumë të sukses për këtë këngë me solo që kam qenë këtë vetë unë, edhe pse DJ Skomoni është një DJ për anën muzikore në Çekiçi. Edhe ka hecë mirë, po që në qovë, klaudë, të vitë, të e njërë të ndërkongë, pa të sukses më mirë. Po që në story, po shumë vazhdimish, në përklabe, qikat e djemte të kënu, po ma shumë qikat. Po normal, të ashtë tregova, është kalëshohet shumë konga, është ka të gjohet shumë, edhe normal, kur kalëshohet njerës bojnë video, të bojnë tag, të dërgojnë video, të dësh me javë vëre postu, shkak respekti, të batat respektojnë, do shë ote, po nuk e këshirit, ashtë e në vajza, e në gjuna, goca. Temi të Zvicra, pikrisht e në Zvicër jemi, po tema e emisionit tonë në që jemi këtu, pëse ndodhemi këtu, është mama strip në Zvicër. Sa vite je këtu në nërë? Po, i këmë bot, ashtë 10 vite që jam këtu, po si 10 ditë. Si 10 ditë. Pëlqen më shumë Zvicra apo Kosova? Kur jam këtu, Zvicra, kur vinë Kosova, Kosova. S'po bosh rahat, asa ne as po nuk po bomi rahat, po na edhe tash na me dyqysh si t'huj. T'huj këtu, t'huj në Kosovë. Asa ne fi as kënej. Asa ne as kënej. Si t'kalon një ditë e zakonshme këtu në Zvicër? Po, më zgjohem ora 7, bëm gati, shkoj në punë, deri ora 4:30. Tani varet nëse kam ndaj termin me dal dikon, me shku dikon, për ndryshe rrinë shpe, për nëj edhe në shpe, gjithmonë na... Edhe ju e keni jetën si robot? Po, normal. Derin 5 si robot, pas taj prej 5-ve. Je në shpi, punë shpi, punë shpi, pa. Punë të tona private, edhe kushtojnë, ose dal nëse kam ndaj termin, ose rrinë shpe për shoj, në varet. Sa është erant jetën gurbet? Po, gurbeti është gjithmonë një rrëmë, gjithkur një veç këtu Zvicër, edhe po i nga mësusht është. Nuk e kem qatë, këtu këna vendosë me këtu. Po t'i shdan? Se ndoshta edhe ndodhë që këta jem Kosovë. E atë deshatem, po t'jepet mundësia, me ndonë këta jesh në Kosovë? Po, gjithmonë, jem linda t'je... Gjithë gurbeqarë, ku është njës, është njës për një vjetë, sa duj pak lejë? Edhe mo kam me të atë... Sa për me bleni Golf 2, po... E mos ne i Golf 2, për Golf 2 BMW, mos e ata bleni Range Rover, jo ata bleni Mercedes... Si një unë, nuk njërë njërë. Po, asë njëherë njëri nuk fryhet. Nuk është i knaqën, kur... Po, e kem gjithmonë ndër me këtë në Kosovë. Ashtë qofën. Ku të pëlqen më shumë, i tha pjesë e Zvicrës pëlqen më shumë? Po, ndoshta, kom jetu gjatë këtë në Cire, pre fillimit jetoj këtë në Cire, prej se kam marrë, dhe ndoshta nuk e ndroj Cirin me kërka, nuk e di. Ciriu të pëlqen më shumë se vendet tjera në Zvicër? Po, po, po. Se mu pëlqen Gjeneva më shumë? Gjeneva, po nashtirë se janë atje njerës pak më të butë ndonë. Këtu e vatë ma eger. Këtu e janë edhe pak ma eger, këtu është edhe jeta pak ma e shpejtë. Dinamika është ma... Nova atje janë pak njerës ma të butë, ma të qetë. Kujtë. Për shkajtë bje malti më shumë të? Me... Qysh po më nëndë? Për në Kosovë. Për shkajtë për në Kosovë. Po në malë, është familja, shushnia, rejtë e krejtë. Po dhe edhe për loqin. Për loqin, edhe për loqin, edhe njërë. Këtu nuk ka shumë loq, po besat që të mërë malë edhe për loqin të Kosovës. Edhe për loqin bjen malë, po për tjetër se në këtu nuk ndje një munges, nuk më duke si në një vend të huj. Si si në qësh për shumë shqiptarë, ushqime, emisionin e kalume patë, se kuzhinjeri Zvicra më pregatit të ushqim tradicional shqiptarë. Burrektore keni bolë, qepaptore keni bolë.
kjo na e diskoteka boll, muzikë shqip boll. Ulesh në bar kafisha muzikë shqip dëgjosh po. Vesh nuk është vendi jot. Nuk është vendi jot. Nuk ka gjua jote, nuk ka. Ma pët bëngon, kë shqiptar jeni. Po, po, kjo pak na e bën sa do pak të lehtë. Po, pët nuk është vendi jot. Okej. Okay. Guri, edhe çështoj guri, guri rom të shon vend vet. Po. No. Ama ka të njerë person në vendu, i më barë se sa i aftë. Po, edhe jo, është tjetër, po, ama, gjithë moment jo të shmësh. Unë e kom pa një vend shumë bukur tani, ku du të më qësh atje, edhe me mluhat. Po, gjithë moment. Atere, në nështë pajmë diri shumë që ishte pjesë e emisionit, ne do të vazhdojmë shëtitjet, bashkë me ty, ne jemi këtu edhe disa ditë, edhe, hajde po shkojmë për luhatën. Faleminderit edhe ty. Ke për përshëndetje, ke për shtu diçka për fund? Jo, veç. Çat bashkëpunimin ton mos e përmend se po vonohet apet. Jo, bashkëpunimi më nuk e kam thënë, nuk përmendin intervista se gjithmonë po dështoj, po të përshëndes ty, faleminderit që ke gjithë kohë jemi duke ardhur këtu. Shikues të emisionit tënd, edhe krejt shqiptarët këtu që. Poç. Të dashur shikues, pasi që u arë këtu në atë parkun e bukur, afër liçenit, jemi në pjesën e dytë, në anën përballë liçenit ku ishim, edhe jëmë këtu posë që me një vokal, me një këngëtare, me një artiste ashtë madhe, po gjitha të binë në ujë kur bën matjen e zemrës të asaj. Ajo e ka ashtë një zemër të madhe që asgjë nuk është populariteti asaj se ka atë zemrën e madhe, atë shpirtin. Ajo veçante asaj është që është një shpirt mirë, është një këngëtare super, e cila më ka hecë në përshkall për të arritë qëllimet e veta. Ajo ka qenë e dashuruar në muzikë, edhe ka arritë qëllimet e veta, ka arritë atë që ka desht, ka mbri aty ku donë, po prapë nuk është e kënaqur me vete, kur mundohesh thurish fjalit më të bukra për një person, bllokohet edhe truni, po e kom shkurt e gashin, aqë që vdith një shikus prej 5-50 vjeçar, 3 e 3 e gra, e burra, e qika, e djema, që vdith një për atë vokal, një vokal të veçan, një vokal tepër të bukur, këngë më hit mbas hiti, sot uja është Lurrenë në kërkujt. E kemi këtu në Zvicër edhe Shkurten. E bëm takimin këtu me njëherë, jemi me një vend bukur ku ky vend për Shkurten është një vend i veçantë. Nisë me fry era Shkurten e dalë ka dalë dhe futemi më brenda edhe ne vetëm ta tërbim arsye se pse jemi këtu. Pse këtu e lam takimin bashkë me ty. Bigi, faleminderit zemër që kjo artë ty, Arianit, Fidonit, Radio Televizionit 21, edhe që po supportoni artista, biznise këtu në diaspor, edhe arsia pse kemi arë këtu, se është një vend që une vi gjithmonë, edhe kështu që pata dëshirë me qenë bashkë. Ne futemi brenda, zam një vend pa më pengu njerëzve. E, mi se gjeta, me të vërtet, s'pas ke faj. Pse ke zgjedhë këtë vend, një vend të e për i veçant? Është një vend i veçant, është një vend që me të vërtet e relaksohesh, sa ere që këtu vjen, për shkak të ujtit, për shkak të pamjes që e ka këtë vend, dhe për shkak të ushqimit. Sa herë që je këtu në Zvicër, kalon kohën këtë vend? Po, zakonisht këto rri, përshkak se tash e kemi dhe kohën jo të mirë, po kur është pram verë dhe verë, këtu ki mundësi me marë edhe një anije, një jakt, edhe bënë qef, e shëtit të pjesën e Cyrijit, liqenin. E da shëtore, këtu që të ta mbaj mikrofonin, ma mire të kemi të dyja qasje edhe të nëndigjot më mirë zore. Kemi një pamje të bukur, një restorant bukur, një femër të bukur, një këngëtare të bukur, një shpirt, një zemër, edhe muhabeti shkon shumë rrjedhshëm. E dashur, di bim shkurt,
gjitha pikat pakës tjetës tënde që ke përballu e që ke përjetu e sukseset e momentet e mira, të vështira e gjitha. Po ne jemi në Zvicër, Mama Strip kushtohet emisionit në Zvicër. Ne kemi taku personalitetet të ndryshme, jo rrasisht edhe ty takum këtu. Një pjesë e jetës tënde ka kalu këtu në Zvicër. Në thuj mu se si ke fillu këtu në Zvicër, si ka qenë fillimi karierës tënde, a ka të bën Zvicra me karierën tënde, me suksesin tënde, lishmërin tënde me Zvicrën? Kur kom ardhë bigi për herë të parë, kam qenë 18 vjeçare, edhe në atë kun nuk ka pas diskoteka që shënë sëtë, edhe ma i mendë që ka qenë një salë e ndoshta me qujtë e konferencavë, ose nuk di që shme spjegu e Zvicranve, ku shqiptarët e kanë marë për koncerte, edhe ato ka qenë paracitja e me parë. Ka një bin ashtu shumë e nalt, edhe kisha fobi që po për zona, faktikisht, edhe me kalimin e kohës janë ndërtu diskoteka të ndryshme, ku vazhdimisht unë këm punu në to, edhe kështu. Pas asaj diskotekës ke këndu, ke performu në për diskotekat ndryshme, a thu Zvicrat sjelli fat? Karje? Fatë më ka sjellë Zoti me talentin që më ka dhonë. Fatë kom pas që e kom pas një familje që më kam bështetë. Fatë të qujë që njerëzit të më kam pranu, kështu që jam edhe e kam pëlqy vokalin tem. Kështu që ku do që kam kënu, nuk është puna vetëm në Zvicër, po kom pas fatë ku do që kam këndu. Po, të regom, a ke fatë vështërsi dhe rrisë ke arritë suksesë? Vështërsi kom pas bigi shumë, kur e me ndonë, sepse nuk e di sa ki djeni për gjithë shikus të emisionit tëndë, une si vjetë vetëm po bëj 20 vite karierë, ku është dëshire e imja e madhe që të bëj edhe një fest me njerëzit që mu kam përkra, që kam punu për mu, me bashkëpunëtor, me kolegë, edhe sigurisht për këtë fansat e mi, kështu ekskluziv të te, unë po sjelli një album për 20 vjetorin e karierës tem. Edhe 20 vite, me një dhe 20 ka njerë lodhësh. E kur i me ndanë gjithë ato eksperienca, gjithë ato sfida që unë e i kom pas, të e pas parasysh që nuk kanë qenë kushtet që na i kemi tani, tam 500 vjetë i kom. 20 vjetorin, dhe të realizesh një album, po dhe të kesh në një koncert recital? Koncert, jo, nuk isha me thonë një koncert recital, se du, kom këndu shumë në për koncerte. Du të cilë një album për krejt ata që mu tashëm kanë dëgju me vite, edhe më kanë cilë këtu ku jam sot, po sigurisht kam dëshirë të madhe me pas edhe një neje, dhe ta organizu bashkat neje, ne jemi për neja, për të organizu neja. Vetëm sukseset dëshiroj, shala del albumi ashtu si që ke para pa, 20 vite nuk janë pak vite, si qëta janë për plot, edhe gjithmon të leshikustit neve në shojnë atë në ekran të regullume, të veshuna, të shminkume, pa me ditë prapa vjetë, apo pa me ditë se si jemi ne në momentanit. Ajo është e sikletshme se... Pak para e pata një rast, një moment të më kishlu të rupi, edhe më të rheqë vërejtje në Ariani, më thotë, shikusi nuk e dinë se ti je 24 orë pa gjumë, apo ti jetë vazhdimësi në rrugë, je lodhën. Aty në nuk i intereson, aty i intereson që ti t'japish energji pozitive. Edhe ne kemi atë punë, ne t'i arkëtojmë publikuën. Nuk ka profesion të letë. Gjdo pun i ka vështirësit e veta, mirë po në këtë rast për profesionin tonë me që po plasim, sigurisht njerëzit në ashojnë gjithmon neve të këndu, të busqesh, jo gjithmon jemi të ljumëtër, dhe është një kangë e Sabris që ndështa e spjegon mas mirë ti këtë pjesë, ta të mos mendo se jam i ljumëtër nëse unë këndoj. Po, aja është aftësi dhe merit e një artisti, kur pavarësisht vështërsi që i ka, ose me njerëzë dhe
muj më sprovu me gjanat e ndryshme, në qofë me vetën, në qofë me familjartë, me shëqrinë edhe kështë që ti përhirë të atyne që kanë ardhë muar këtu, kam pagu bilet për ty me të ndëgju, ti jenë gjendje gjithë shka me harru në atë moment edhe mi knaqë ata njerë që kanë ardhë për ty. Shkurte dhe të këthen? Dhe të këthen të kjo më ranë mend, shkurta ma nuk këndon në përdasma? Bige, unë e këmë thonë në një intervist verës, vitin që lëm pas, kam thonë që nuk kom pas mundësi, përshkak se i kom pas datat në diskoteka, edhe veç mundat dy pje zemër, nuk di qa me bo. Më ka arë shumë kesh, se me të vërtet ju ku mungu dasmorve, e di, po ju ku mungu edhe rinis ka në diskoteka. Unë gjatë gjithë vitit, po jam aktive me mbramje në diskoteka, dhe tash kur po vjen vera, unë ju thonë prënarve, e ju më falni se unë e kam dasëm edhe s'mi më ardhë. Nuk është edhe drejt. Se hash buk gjatë gjithë vitit të atyn. Po, pikërisht, po nalënat e këto. Imaginoj e ti në një diskotek, përveç që jam prënartë, 2-3 ortak, a dinë se sa punëtori është ato, e sa familjarë të hanë buk për ati vendit. Nëse na nuk e bajmë një punë të përbashtë, prënartë me ne, atëherë dhe më thonë, as kamarirat së mundët me pas punë, janë gjitha ata sigurim, janë gjitha ata që drejtojnë parkingon, janë DJ-t, si dhe më thonë, është një numëri madhi punëtorve që majmë familje me këtë punë. Edhe gjithë mund e komendu edhe këtë sen, okej, dasma është një shef, një gëzim, që njerëzit kam prit me vite, po nuk do të që ata më barën që atë natë me marë roga, si kurse punëtor që punojnë diskoteka. Dhe më ka arë keqë më ju thonë, jo. Sko mujtë vitin që lëm pas, me pas shumë dasma, 5-6 i kom pas, edhe ato ka njërë. Kam shku të njerës që i kom njoft, kom premtu që këtë vetë, 2019, kam e qenë si sezone ndane, gjysa ma e data kanë me qenë me mbramje, edhe mbregdete, kuptohet ku vinë edhe bashkat dhe tarë tanë, edhe gjysma ka me qenë dasma, edhe kështë që ato e kemi bandë. Më thonë, si vjetë është si sezon e ndane. Si vjetë ka, do më thonë, edhe dasma, edhe ate. Edhe mbra. Po, nuk ka të bënë me ate, shumë i respjegove se unë dasmat nuk e kom lamë, po kom qenë e prënotume ma shumë për mbramje. Do më thonë, nuk ka të bëhe se shumë për flitështe se shkurta i njërën dasma dhe nuk këndon më për dasma. Jo, absolutisht. Nuk e pat data? Nuk ka të bëhe, unë po e spjegaj shumë qartë. Shumë bukër e spjegaj. Edhe si vjetë, po thamë që nëse unë i kom pas 2 data ose 3 me një diskotek, unë i kom reduktu, e kom dhamë vetëm një ose 2. Këtë rast po flasë edhe Ulqinin, po flasë edhe Durësin, ku unë i kom reduktu si data, për shkak me mujtë me qenë prezent në dasma, me zhdijet se si sezon është 30 ditë. Edhe nuk është për shamëll 3-4 mujë, që ti ki mundësi me qenë edhe ato edhe këto. Po, është 30 ditë, ka atëre më ka deshtë 15 data mbramje dhe bregdete, edhe 15 dasma. Shkurë të djali në sa vjeqe ki? Djali për rritët. A për rritët, a? Më shumë këto në kopshtë. Kopshtë, djali mirë është, a? Qikërna e gjinisë, a gjinisë? Gjinisë ma kanë caktu. A nëjse, unë të caktoj, është është gjenin, le, ato mo. E din të animo, dhe më thonë, është shumë e qartë, e kuptojnë edhe fansat që shkrimet tila përbohen ma për klikime, e këmë spjegu edhe ma herët, nuk ka të bëj asë me shtazani, asë me fmi, asë me kurgja. Shala dhe zotin në një të ardhme të shpejt, pse jo. Shkurte, pati një periud shumë të përfolim. Me mediume, me gazeta, me portale, me gjitha. Fejohet, shfejohet, martohet, ndahet. Së më ka ble kërko shumë nëzë, dhe i sëtë ju. Ka ble, jo, shtatë zane. Si di, qërë titulli du i apish këtyne gjitha titujve ato që të kanë? Thjeshtë, asë një nuk është e vërtet. E vërteta është që unë jëmë beqare, dhe kom të drejta një... Jem në kërkim të fatit? Mirë, po, krejtë su qaj më folë, bige
nuk isha dashur me përsërit si tim, për shkak se e kum thonë dhe nuk du më përsërit. Kjo është arsyeja pse unë i kum nal intervistat shumë të rralla janë, për shkak se portalet atë shumë i egzagerojnë fjalët e tua që ti vetën tonë dhe nuk e nje, dhe thu, halo, kush jam unë, a din? Edhe unë jam detyruar personalisht me shku edhe në portale të ndryshme, ku njerëzit kanë pagu me shkru keq për mu, ose me bani lajmë tilë, që mu më ka arë shumë që di, sepse unë kur kam fillu, nuk kam fillu në këtë mënyrë, me bani skandal për me bëhemën. Arma e vetme e jemja ka qenë vokali. Edhe nuk kam luftu asë njëherë të bëj skandale, që ti jemi për folun edhe jam në qendër të vëmendjes. Për mu kanë më rëndësi, ata njerë që më njohin, ata më mdasht. Edhe për këtu 20 vjetë, po të thamë që e ku marrit. E ku marrit, jam shumë e lumëtur, ka njerës ndështa që e më njohin që 2 vjetë, ka njerës që më njohin që 10 vjetë, ka njerës që më njohin që 20 vjetë. Mirë, po ata që më njohin, më njohin për mirë. Edhe kjo është dëshira ma e madhe që une e kum pas edhe mu ka realizu. Kemi pas në edhe një bised ma heret kështu, privat, ku kom thonë, unë asë njerë se kom dasht famën, edhe sëtë nuk e du. Edhe... Du të këndoj, unë mundohat asë njerë. Unë e kom dasht muzike, në fillimet e mija kanë qenë në ansambël. Unë asë njerë nuk e kom mendu famën, asë njerë se kom mendu përfitimet në muzikë. Sepse nuk kom ditë... E dina termën që atojnë, Zoti, ta qënë jetën ashtu si që ke zemrën. Ti ndërsa se ke dash famën, se ke dash paren, po Zoti ti ka qërë gjitha ato, përshkak se ke një zemrë shumë pasta. Nuk kom ditë asë që dushme du të me marë pagë, sepse pëllimet e mija kanë qenë në ansambël, kanë qenë koncerte, ku na kemi shku me autobus si ansambël në koncert. Edhe ka pas rastën ndërsa që asë buk nuk kemi hangër, se s'ka pas budget në shtëpit kulturës për ushqim, për neve si antarë. Kini pas vetë ndështë edhe ato buzi? Ka pas raste, do më thonë, ku ushqimi është tjekë, si pjesë e kësaj, edhe për pagesë asë që është ba fjallë. Diri sa unë e kam fillu me shku në mramjet maturave. Po, shtash... Ato kanë qenë ato pagat e parat mijat. Po, tash kurdja ka miliona? Miliona kam, sepse kam miliona fansa. Miliona dashamir, edhe kjo është pasur një ma e madhe jam ja. Një përgjigje që më la pa komend, që ta shame vetë. Jo, kjo është e vërteta. Kështë e për pjesën tjetër, të pasur njës që ti po folj, po e di, nuk du mi i kësaj teme. Okej, bëj një jetë të mirë, si të gjithë. Dhe përre edhe ti. Jam një femën që krenona me ato që këm bëdë i sëtë, përveç që kom arrit me profesionin tem me investu në profesionin që unë e bëj, gjitha që unë kom kriju dhe i sad, i kom sponsoru vetë në muzikë, gjitha që unë i kom realizu në kushtet e mija jetësore, familjare, i kom bo vetë. Dhe jam shumë e lumë të rbige se ti e din që apo ndodhë sëtë, si shkurt që nuk ka njëri që mundet me thonë edhe më abo me gisht që unë ja këmë bo shkurtës që të senë. Qoft edhe një pjatë. Ti e aqë thjesht, ti e aqë zëmër madhe që rallë janë me estratë. Sot në erë, thashtu unë intervjist pas intervjist e për i flasim të gjana. Thasht nuk duhet harojmë asë njerë prej ku kemi ardhe e si kemi ardhe. Ti e një person që nuk e haron të kalumen të ndë, edhe nuk e haron përshkak se ke një zemër shumë prekshme, je shumë një njërë i veçanë, prandaj din ti dalojsh gjara, din ti respektojsh, kështu që Zoti gjithmonë dhe t'jep ty, se ti e ke zemërën e mirë edhe ashtu t'a jep edhe jetën. Inshallah, sa më shpeqoj me një bebe, që ta ka njëla do, shëndeti, po, ke familje, gjithat njëtë, normalisht, si t'yn, që ka shkryt Zoti, ajo është, ka me ndodhë, ama, pse jo, gjithë shka e ka kohën e vetë, kështu që unë mendoj se ma e mira dhe gjenë ty si të ka gjithë deri tani. Shpresoj, mundona ka cilë nga bige. Je dhe të ordhënë se, këtu të seki. Mu cilë mirë, edhe ti e denë që unë jam edhe fetare madhe.
do me thonë edhe një busqeshje, nëse diku i busqesh, është se vab. E mos flasë për gjanat e tjera. Unë, me thonë ty të edin, po flasë për ata që nuk edin, shumicën e mbramjeve edhe datave që une e i marë, mos të egzageroj, po dikun 40% të koncerteve që une i bëj, edhe pagën që une e marë, edhe përfitimet për atyne mbramjeve, e që une e dha frymën të, i bëj për shkak që du une me plëcu atë normen që une e bëj për bëmirësi edhe që nuk flasë kur. Ajo është bëmirësi, kur nuk letë, kur edhe e bënë për vetën tënde dhe se ti ndjehesh më mirë. Tregom, kush është njeriu më i veçantë për ty në këtë jetë? Familja është e shejtë për mu. Prindrit e mi që i falenderoj pa mas, e di qëfar kushte e kanë qenë atëherë dhe shpesh më kanë thonë edhe prind, ndoshta nuk kemi mujtë në fillimet e tua me investu shumë për ty. Edhe e këmë thonë, për mu nuk ka rëndësi, sa ju, nështë ta keni pas dëshirë, po për mu mjaftën investimi shpirtënor që ju e keni bo, që ju më keni lanë me vazhdu në një andër të emën, që babi jam ka qenë vazhdimisht me mu për 18 vite me radhë, ku do që unë e kam qenë, edhe është njëri i shejtë për mu, e që tash pjesën tjetër diasporës ku une po jam me koncerte dhe me mbramje, po e zavendëson miku jem, shoku jem, që une kam menager për të tjeret që nuk e njojnë, pa është një miki jemi dhe i babi tem, edhe aj po e zavendëson pjesën e babi tem këto, që asë njëherë së më kalon me një mungesën e tina. Kone e fundit nuk ka qenë mirë me shëndetë, jam mundu edhe unë si shkurt me një farë mënyre me kursy në këtë rast, sepse për mu shumë rëndësi shëndeti ti, edhe faleminderit Zotit që ajo është mirë, edhe mas një operacioni të vështirë që ajo ka pas, tani është me shëndet mirë. Edhe dy vllaznit e mi që unë i kam të veçantë që më përkrojnë shumë. Pasunia më e madhe që i kam dy motrat e mia që i falenderoj prind pa mas që bëjnë që të shka për mua ato, edhe krit njerëzi që mu më rrethojnë. Atere, kër ishim të të familje, unë respekt kam për gjithë familjen tante, po si e këti të veçantë, atë babushin krejt e kemi të veçantë, unë e kom pa tjetër ta përshëndes atë babushin matë mirë më botë, babush, falë s'ko martë me të pa, po mas shpejt i kohën, mas shkur dhe vidë të vizitoj, të kom shumë zemër, një puthje shumë të madhe pej qikës të ndëse, sa e rëtot e kom qikë tret bigin, kështu që të puth fort, babush, ishalla je mirë me shëndetet dhe të bësh ma mirë, edhe dhe vazhdojmë koncertet bashkë në dy, pash kurten. Po, ti e dinë si sa energjik është babushi. E di që se rrima hatë, e di që është qupi spital ka dalë. Me atë gjendje që ka qenë, na ka majt njëve me humor, edhe ka thonë që ka me kalu gjithë shka, sepse me të vërteta është një njëri shumë energjik, me energji pozitive, një njëri i shkollun, një njëri human, një njëri bamirës, një njëri me zemër shumë të madhe, edhe unë e kom shembol babën tem për gjithë shka, edhe sot kur unë po flasë për ta, ndoshta nuk di me shprej krejt ato që aj ato vërtyte e posedonë. Ata që njojnë e din. E din, atë e më prandaj tash unë e njove, e di shumë mirë edhe ishala Zoti i e vetëm shëndet. Po Flori, që thët Flori? Ka bënaj hit Flori, a jo? Kër flasim për Florin, unë tham, jam shumë e lumëtor, jam shumë me fatë, që unë e bëj muzikë në shekullin që bënë muzikë Flori Mumajesi. Edhe i gjithë stafi ti Thridacë. Ka qenë andra jam me bashkëpunu me Florin si kompozitor. Nuk isha mendu asë një herë
që ka me pas fatin me këndu një kongë bashkë, e lere ma dy. Ka qenë ftesë e ti për me pas një bashkëpunim me që ka kuptu ai dëshirën të. Edhe u bo një dekadë që na bashkëpunojmë, ai përkujdeset për komplet projektet e mija muzikore, është producent i kongëve të mija, e falenderoj me zemër e shpirt për krejt ato që bëm për mu, që asnjëherë nuk u lodh edhe po vazhdon me shumë dashuri me punu për mu, për projektet e mija. Tani jem të përgatit album. Kjo është arsyeja që unë këtë vit nuk më pas kongë të re, se më the hit mas hiti jashtë, po s'jell edhe u bo një vit që unë nuk më s'jell kongë të re, pikërisht për këtë arsyeje, për shkak se ne... Po një vit që që bën? Nuk kam lansu asë edhe një kongë. Se ndëgjën shumë shpesh kongët edhe... Kam këndu kongët këndume, po jo kongët të rejtë emën, për shkak se Flori sigurisht ka qenë nëzohen me një studio të rejtë, gjigante që e ka bo tani, edhe me këngër magjike, edhe na dashtëm që të pauzojmë, për shkak se posilim një album, nuk është një kongë, janë 7-8 kongë, edhe njerëzit i mirë mali pak për mu, edhe sigurisht një dhurat për ta, për krejtë të vite që më kanë dëgju. Ka kongë shumë të mira. Unë nuk e di, i dollun e adhuroj, zotin, po Flori është i preferu mi jem. Nëse unë dikon e kom preferu në muzikë, ka qenë Flori. Unë nësë njëherë nuk kom pas një këngëtar që e kom dëgju dhe e kom me mitu. Jo, unë kom dëgju për qësi muzikë. Për kundraze kom dëgju ma shumë instrumentale sësa vokalë. Po, Florin e kom pas kështë, do më thonë... Pikdopt. Vazhdoj të kemë, tani që e një dhe pri ofër, me të vërtit është një njëri shumë me zemër të madhe, aja është një artist i kompletun. Nuk di, nuk kam fjallë, aja është një këngëtari madhë, aja është një kompozitori madhë, aja është një njëri madhë, me zemër të madhe. Edhe vetëve emri ti të regën që aja është Flori. Flori, s'kena me u konë bashkë. Jo, unë i këmë thonë, kena me u po në bashkë. S'kena me u pa bashkë. Atere, a për mërë që këtë mikrofon, një referent për fund të emisionit, në kënaq gjithë shikusit edhe mu këtu, edhe se kome nisë, kome marë rrugën për Lucern, kome shku, e këshyri ishtë asha. Se jemi... A ti shë, e këna kërri intervjisen, e mena përzon... Me një restoran... Edhe mena përzon, e kënojmë ne. Janë ma shumë zviceran, po. Edhe nuk e di sa në lijohet me... Po thash, mena përzon, e kemi kërru hikim. Dhe ju në vija petë. Edhe të jëmë fëtove më safer, mu asë me pisë, më ke... Pina mas nej, pina mas nej... Nga të rëfytis edhe fëtoft. Qa me shkurë në zemër? Shkurë, qa të do e shpirti? Për Arianin, një qka, për fansin... Arian, për qafime, ti dam, për qafime, falem diris shumë që keni ardhë. Qa me ju kënu? Një qka të shkurë. Për Arianin ta. Dikur kam pas lumëturi, me ty një dashuri, unë i ere gëzova një pranver. Le të vdes në këtë behar, pini shok të mi. Le t'i gjemë si le t'razjar, s'ka më dashuri. Shkak që jemi një restoran këtë Zviceran. Dhe lukë dë goja. Falem diris shumë. Kjo ishte shkurë të gashi. Falem diris shumë. Transjat, s'ka më dashuri. Të dashur shikues, tani dhe të bëjmë një vizit të radhës, një vizit shumë interesante, një shkollë.
pak më ndryshe nga vizita që bëm deri tani. Është Business Hotel Management School, ku e udhëheqin shqiptarët. Ne do të takojmë këtu drejtorin e investimeve, zotri Arsen Shoshin, dhe për më shumë informacione do të na shpjegon, do të na tregon ai. Po ne të dashur shikues po shohim se nëpër Zvicër ka shumë shqiptarë në gjitha lëmi të ndryshme, të cilët kanë arritur sukseset më ndaja. Mu më duk shumë interesante kjo shkollë, kështu që ndoshta më hidhet vi këtu të kry edhe shkollën për hotileri, se mos më kry, për shkollë nuk është bon për asgjë. Përshëndetje! Mi si gjithën si jeni, si kaloni, a jeni mirë? Si kalot ju? Mirë, fajmë derit. Erdhe mirë, vizitum, Zvicrën, pa ju vizitu edhe juve nuk ban. Mu më duk një biznes një shumë interesant. Një shkollë shumë interesante. Mile shikues, u thash, më hidhet vi edhe unë ta kryj shkollën, për shkollë nuk është vonë për asgjë. Edhe pse më pëlqen mu kjo puna me hoteleri, edhe ashtu na ka shku jeta në për hotele. Faleminderit. Kam mundësi t'ju presë. Njëherë ka mundësi t'na prezantoheni për gjithë shikuesit tonë. Unë ju bëra një prezantim të shkurtër, po ju pak më detajisht. Drejtori i investimeve të shkollës për menaxhment dhe për hoteleri, ashtu? Po, unë jam Arsen Shoshi, drejtori për investime në këtë institucion shkollor. Është një shkollë e hotelerisë këtu në Lucern. Është një shkollë që ekziston diku afër 30 vite ka. Ne kemi student nga mbarë bota, diku afër 1200 student kem këtu në Lucern tani ku jem. Dhe kështu që është një shkollë shumë e mirë dhe shkollën vetëm Lucern keni apo keni disa shkolla në përzi? BHMS është pjesë e Benedict Education Group. Benedict Education Group është një shkollë e cila është afër 90 vite këtu në Zvicër. Dhe ka student nga mbarë bota, nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, në gjitha vendet e botë. Po më dhoni pak për veten tuaj, ju si arritët që të bëheni drejtor i kësaj shkolle? Unë kam marrë në Zvicër në vitin 98, po thonë në atë kohë ka qenë tek në një kohë e vështirë. E vështirë, kështu si të gjithë bashkëdhetarët tanë që kanë ardhur në Zvicër. Dhe këtu kam nisë edhe në një punë më thjesht, edhe hap pas hapi kam arrit këtu ku jam sot. Dhe arrin që të bësh drejtor i kësaj shkolle. Po, kush ju ka shty për këtë drejtim? Vete keni pat dëshirë apo? Unë kom pasë dhe fatin, ku jem njëftu me presidentin e kësaj kompanije para ati koha për 16 vite, dhe me korrektësi dhe me punë të mirë që kem bëhë këtu në shkollë, dhe na ka dhonë mundësi dhe sot jemi këtu ku jem. Ne do të ecim shkollën, do të vizitojmë, po të bëjmë të mamë. Futemi këtu në brenda. Që duhet bëjmë në shtash? Mas pa studenti ku vjen, këtu është recepcioni, ku lajmërohen në recepcion. Mandej nga recepcioni shkojmë larti që në dhomat e studenti, ku ka me jetu studenti, që ta shë vendin ku jeton. Në më thënë studenti, sa fillojmë vazhdojmë, edhe më spjegoni. Një student për të ardhë këtu për të shkollu, për sa kohë i duhet që të krynë shkollën? Studenti këtu më bëllat në qëfar programë në kyqit, po ka studime 3 veqare dhe ka studime 1 veqare. Nëse e mërë për një vjetë këtu, të më thonë në BHMS, këtu kemi studenti ka, të më thonë, ne asigurojmë vend banimin, asigurojmë ushqimin, gjitha i ka nga ona jonë që i ofronë në BHMS. Qëka është dalimi 1 veqare sa dhe 3 veqare studimi? 1 veqare, ndese vinë të krynë masterin, mund të krynë pjesën në masterit, 1 veqare mund të krynë tu, ose që nga fillimi shkollë në hotelerisë që të krynë të me. Këtu jemi në pjesën ku studentat kanë banimin, ku mund të mjetu. Dhe më thënë, kur vinë në shkollë këtu studentat, një vjetë për shumë, tre vjetë këtu banë vetë? Po, po. Kanë dhomat? Kanë dhomat, se cilë studentat e kanë dhomat, dhe vetë kushtet jenë shumë mija. Këtu e në dhomat e studenta. Oooo, farë dhoma. Së pas kam faja të studentat, kjo a shkolla, hotel, a qefa, qa është kjo luksoze me jetu në hotel? Studenti e ka... Në pranoni mu si studente? Është shumë, dhe më thonë... Komoditet ka? Komoditetin e kanë shumë të mirë. Shtu që se cili student ka mundësin edhe kuzhinën e kemë në se cilin e lomë, kemë vendosa një kuzhinë. Ku kemi pasë në vaktin tonë në kësi dhoma, kësi konvite që kanë qenë. Këshyreni. Ta shojmë edhe balkonin? Po, pa tjetëm. A pranoni mu si studente? Pa tjetër. U kërëj. Mirë se vjenë. Unë e lash punën, lash televizionin, po kryj hotelerin, edhe ashtu e kom e misionin travel në përgjith hotelet e tam botës i vizitum. Këtu du të fajmëndërëm shumë sponsorin tonë general Fibulën. Ja, këtu është një pjesë, liqenin e kanë në pjesën anëj, është një pomi shumë e bukur të një liqen.
Fantastike. Në më dhënë këtu i kanë dhomat, pas taj, qa bëjnë, ku i kanë klasat, ku i kanë... Këtë kemë klasat dhe pjesën tjetër. Tash, prej dhomës erdhëm në kuzhinë. Këto është kuzhina, ku së qitë dhe studentat të ushqenë. Në kjo është një restoran që po ofër 400 vende të studenta. Po. Tu vetëm ushqenë studentat? Vetëm ushqenë dhe trajnimet e praktikë që i bojnë edhe këtu në hotelin, në restoranin. Në hotel. A i bëjnë brenda në... A, bëjnë të futëm edhe une? Po, pa tjetër në qëna. Vesëm kapi edhe uri, a mu pak? Po ka këtu në një kuzhinjerë shqiptarë që mund t'i flasim, a për momentin një? Për momentin nuk, pas ka po kohë dhe kuzhinjerë që vinë nga Shqipëria, po sërë, po së tani për momentin nuk e. Këtu gjitha ushqimet përgatiten. Shifet në mënyrë pastër. E se bëjmë një gjiro në Arian. E se pak përzim. Of, më ka për u rika. Tani më ndërë një qërë. Përshëndetje. Si jeni, si kaloni, a jeni mirë, gjithëm shqiptare, shë? Si keni emrin? Luljeta. Luljeta, nga je Luljeta? Bujanovci. E Bujanovci. Punon këtu, që sa ko punon? 6 vitet. 6 vitet. Pëlqen ke pun këtu? Mirë. Keni kushtet mira? Duhet me punu. Kryesoria ju po punoni, nuk zgjedhni punën, po sa ma shumë që të punosh, ma shumë sukses e të tare ish. Po, të regom, karamali për Kosovë? Po, që si jo? Si jo? A i kështë lënë Zvistrën për Kosovë? Krejtë ju për mali, ama kur ju thurë, a e lash Zvistrën, këtë dhe me e din ku jetën edhe këto. Oke, okay, dashur, ta i mderin, djenë mirë që të akoma? Betët. Do të përqafoj? Falim të. E, pregatitëm di shka ma speciale për mua. Më bën një pjatë. Ka sa dushtë. Shumë mirë është. Falim derit. Pun barë. Po, e pom. E pom, shikë sa bukur. Of. Shumë të mirë, era mirë, perfekt e ushqimi. Atëre, më ndoj se duhet më në qera, se shta. Patjetër, një se vini. Ajde. Ne derisa po marim ushqim këtu dhe po ulemi një ndesha të pysë, sa në zënës diplomohen për këtu në vitë? Këtu në BAMS për jemi tani diplomat morën diko ofër 700 studenta që brenda viti diplomojnë dhe pamjet besoj që dhe të jesheni që... Kemi pamje prej e ase, atëre derisa ne po marim ushqimet këtu dhe po ulem, po drekojmë, ju shikusemi të dashur, ndishtë një pamjet edhe prej pamjeve ne të shkëm të objekti tjetër se kemi ardhë deri këtu, dhe të vizitëm edhe objekti tjetër. Pa tjetër të shkëm. Hajde. E mbushëm barkin në atë hotelin e mrekullueshëm, në atë shkollën e hotelerisë. Ndjekëm edhe pamjet e bukura që i kishit nga momentet e diplomimit. Dhe tani kemi ardhur, si që njoftum edhe publikun, në objektin tjetër. Ku jemi shtash? E këtu jemi në objektin e Benedict Education Group, po. E Benedict Schule, që si në Zvica. Pa. Këtu në këtë shkollë, jemi në Lucena, këtu ka ofër diku 950 studentë. Gozha, kjo më e madhe se ajo. Kjo është pak më e madhe se ajo. Është pjesë e bukur këtu afër liçenit. Objekti është komplet i ndërtuar i ri. Edhe tani shqyrtojm klasë ku i kem mësimin ndonjëherë edhe po shkojmë te recepcioni lart. Okej. Erdhëm këtu lart, nga këtu është recepcioni apo janë klasat? Po, jo, këtu është recepcioni, lajmë mikrobot i studentëve që vijnë. Po. Pjesa pasporë këtu lajmërohen. Dhe ndaj vazhdojnë një për klasë në pjesë tje. Po kjo këtu? Kjo harta? Harta është të të kuqet. Zilojnë në Zvicar filialet ku jenë, ndërsa tjera të jenë Benedict Education Group, ku në barë botën.
Se interesa me dritë. Miami, ha? Po, po, ka shumë pjesë. Switzerland. O, pal. Tani mund shkëm të vizitëm klasat? Po, mund të shkëm të shkëm të shkëm të shkëm. Këtu ishëm edhe klasat, ne nuk mund të fulltemi brenda për shkak se ato mësojmë, nuk dhe t'i pengojmë. E mund t'i afrovi kështu t'i shkëm? Po. Qa orë mbajnë këtu? E këtu këta mësojnë labor të gjuhë. Po? Gjutë gjermonisë, në anglisë, në italisë, në frangisë, në gjutë... Sa gjutë duhet din këta për të... E personat që vinë për studiu, këtu duhet gjermonishtja, ndërsa në pjesën tjetër të telerisë është anglishtja. Okej. Okay. Këtu një pjesë tjetër, okay. Një klasë tjera, ma po, këmë të shëqurë. Po, këtu e në gjimë një objekt ma të zhurë, më shëmë? Po, kjo është kafeteria për studentat e krymë në kohën e pauzës, kohën e drekës. Dhe po pinë kafe. Po, po, po pinë kafe, kafe shumë të dhe. Studentat të ndryshëm, po, racat të ndryshëm. Po, ti si më duke shqiptare, e? A, iku, e vrita nga ftyra. Po, a, nga barbogata, me siguri që ka edhe shqiptar, po, po, po ka nuk e dim tani se cëllat, janë njënën e pash, po na iku. Hec, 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 moj, hec, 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 moj, na përshëndet. Iken, kanë turp. Kanë emocionë. Po. Kështu që vizitume edhe këtë objektin këtu në Lucern, afër liçenit, një objekt shumë i bukur, luksos, me kushte luksoze, gjitha hapësira, studenta, po sa studenti keni gjithsesi? Benedict Education Group në Zvicër ka diku afër 40,000 student. 40,000 student? 40,000 student nga mbarë bota, ka student nga Kosova, Shqipëria, Macedonia. Sa janë nga shqiptarë? Këtë ti ceki me një, Macedoni, Kosovë, Shqipni, një jemi. Sa shqiptarë ka për qështë? Unë mund të rëmë komplet shqiptarë, nga gjitha trujet shqiptare, mund të them në shumën 40,000 student, mund të them të gjdoj 2-3 është shqiptarë. 40,000 student të shqiptarë, po kjo është një krenari për ne, po sa mirë që i shkollohen e sa mirë që i krynë kësi shkolla. Po më thuj, qa kushtet do të plëcojsh për të qenë, për ta... për të regjistru në këtë shkollë? Personat që jetojnë të në Zvicër janë kushtet normale, kërë shkolla fillore, më ndaj kalon në pjesë tjetër shkollën e mesme dhe studimet. Ndërsa personat që vinë prej shteteve, si që është Kosova, Shqipëria, Mali, Zi, edhe Macedonia, duhet që tjetë shkolla mesme po ashtu e kryet, duhet plëcuhen kushtet e gjus, duhet dje gjua angleza, po gjua gjermone, dhe normal. Vinë edhe prej Kosovës special vetëm për shkollë pa me jetu këtu në Zvicër? Po, kem studentë shumë që kanë ardhur nga Kosova, nga Shqipëria, një numër i mirë që kanë ardhur që vinë për me studiu këtu. Garanto ato kanë ardhur për studim edhe do të mbesin këtu, nuk do të kthehen më. Si gjithë shqiptar që kanë ardhur për një qëllim, për një vjet edhe kanë mbetë këtu të jetojnë. Shpresojmë që të kthehen edhe atje që të kontribuojnë pak a shumë në sidomos për çështjen e hotelerisë, të çështë shumë e mirë që studentat të aftohen në Zvicër dhe ta tregojnë atë aftësi edhe në shtetin e vetë. Me që ra fjala për në Kosovë, mendoni në Kosovë të hapni një gjë tillë? Jo, akoma nuk jam. Ndoshta në të ardhmen do bëjmë diçka, por për momentin akoma nuk ka diçka. Unë mendoj se duhet të hapni edhe në Kosovë. Duhet të vini edhe në Kosovë. Edhe ne të ecim para si gjithë Evropa, si gjithë shtetet që kanë ecë para. Po çfarë bashkëpunimi keni me Kosovën? Keni ndonjë bashkëpunim tjetër? Kem bashkëpunim, fillim para disa viteve, kem pas një bashkëpunim të ngushtë me Hotel Emeraldin, aty kemi tërgu një staff që kanë bo trajnimet e hotelit që nga fillimi dhe sot është një nga hotelit një upran në Kosovë. Pa, okej, të faleminderit shumë, unë këtu do t'ju përshëndes, ishte kënaqësi që ju vizitum, ishala sa ma shumë suksese, sa ma shumë krenar në bëni neve, edhe ne do shifemi shumë shpejt me ndë një rast tjetër, këtu do t'a ndjekim shkollën prej më afër, inshallah kur keni ndonjë ceremoni diplomimit apo kur do të keni edhe presidentin këtu, ne do të jemi sërish me safir të ju. Faleminderit shumë. Mirupafshim gjithë mirat. Të dashur shikues, ndjekëm edhe një histori interesante këtu në Zvicër, ndërsa ne po vazhdojmë me tripin e mamës se ku po shkojmë. Ne vetëm po shkojmë diku me keri jemi tan kohës po shëtitim. Po normalisht do shëtitim se kjo emision është tripi i mamës. Vazhdon tripi i mamës.
dashur shikues, ne dal-gadal po arrim në minutat e fundit e emisionit dhe për në fund ne kemi ardhë këtu në mes të Shlirenit, jemi do më thënë në Cyri, jemi në një restorant tepër luksos, një restorant të mrekullueshëm, The Paolo, që ka një kuzhinë italiane, ka pasta, pizza, stek, çatë të shpirti, ne po futemi brenda pasi që jemi lodh, edhe kemi me hak që ta ngopim e ta mbushim barkun, futemi brenda. Dhe të dashur ju shikues, mund të shifni se është një ambient gigant, një ambient tepër i bukur, komod dhe luksos. Unë më njërë po afrom të kuzhina këtu, ku dhe gjofa se kuzhinjerët janë nga ana ime, pjesa ime. Përshëndetje, si jeni, si kaloni? Mirë jeni. Punë mbarë njëherit, nuk duhet të marrë shumë kohë, e di që keni shumë porosina. Ka mundësi të më prezentoni, të më tregoni nga jeni, kush jeni, si jeni? Unë jam Samir Kurtishi, nga fshati i Rakovec, komune e Tetovës. Losh me Tetovë, nas drejtë të tajrë. Okej, okay, mund të më tregoni çfar kuzhine keni? Kuzhine të përzime, italiane, steakhouse, pasta, pizza. Ku më shumë funda, se unë di më shumë italisht poli se sa. Me kuzhine italiane, me në më shumë ti. Italiane, një kuzhine italiane më shumë. Po, dikushat ka kërku grosht të tove, ajo? Jo, një këtu s'ka po puna vaki asë një. Nuk kemi të natë kuzhin. Smerë në skena ashtu. Më shumë në kuzhin italian. Okej. Okay. Pizza italiane, misha, me gurë si i pat vetë, këshu. Unë e palin e thira në telefone, porosita mishin, a e kom gati ajo? Gati, është gati, vesh gati për ju, vesh urnoni. Falimderit. Falimderit shumë? Falimderit. Atere, ne po shkojmë drejt tavolinës tonë. E kemi dhe gason këtu duke na prit. Kemi dhe palin. Përshëndetje. Mirëserdhët. Mirë gjeta, si je? Si kalon? Ma pas ke bo gati mishin? Po, e di se jam e urritur shumë. Jetë gjithmoni një se ardhëm në lokalin tonë. Pali, e di që s'ke që jeftë dalisht në për kamera, po je miku imi vjetër, edhe kjo restoran meriton që dalë për kamerave, në ke bo bukën gati, ne do ulemi të ham, po më thuj një 2-3 fjalë për këtë ambientin e bukur. Sa ko ekziston kjo restorant, sa mund ke dhanë, edhe pak disa informacione i murëm për kuzhinjerit, pa dhe prejte. Ne jemi gati që 4 vite jemi këtu, jemi të specializum për steakhouse, jemi pasat i bojmë dhe më thonë gjitha i prodhojmë vetë. Pizza, jenë dhe një restorantit matë mirë të në Shkirejnë. Po, mështerit i keni më shumë të huja për Shqiptarë? I kemi 90% i kemi Zvicranë, po kemi edhe Shqiptarë, po. Kjo është një krenari për ne kur shohim se shqiptarët po përparojnë dhe po ecin në përbot. Atëherë mos e zam rrugën, po ulemi po hambuk. Hajde, faleminderit. Pra të dashur shikues, ne erdhëm në fund të emisionit ton, po e mbyllim këtë emision edhe këtë ditë të bukur këtu në Zvicër, pikërisht në Cyri, në këtë ambient të veçantë, luksos, me këtë mish ashtë të këndshëm. Që në mbeti për të thënë azje tjetër, për t'ju falimderu shumë juve shikus të mi të dashur, falimderit Fibula Kosovë të cilët në mundësojnë gjdo emision tonin, falimderit Arianit, falimderit Fidanit, të cilët janë pjese pandash me imja, të cilët kontribuojnë për këtë emision, falimderit Gason që e këmë këtu si zemër, falimderit juve, miru pafshim, miru mbeqim, shifemi javës tjetër.